only 5 years ago. Yeah. It was completely empty there. It's come a long way, and then it will be like the other lake. 7 kilometers. It's my first time, to be honest. It's beautiful, yeah. Very nice. It's a very quiet area. It's good to have a house up in the hills here. Mm-hmm. So quiet, isn't it? Ποιος με μικροφόν. Mirë, përshëndetje të gjithëve. Shumë faleminderit që jeni këtu sot. Dëgjohet? E vlerësoj jashtëmase këtë ftesë të ambasadorit turk edhe të ministrit ton fantastik të bujqësisë. Është pjesë e një iniciative e nisur në Turqi nga presidenti Erdogan, një festival i cili quhet frymarrje drejt ardhmes. Dhe besoj që një nga gjërat që na bëri shumë të ndjeshëm gjatë eksperiencës me Covidin ishte fakti i një paqe që duhet arrim me natyrën. Ne vim nga një eksperiencë që kryeministri ka përmendur shpesh, eksperienca e viteve 90 ku i shpallëm luftë natyrës, ku prem çdo pem, ku ndotëm lumenj duke filluar nga Lana në Tiranë apo edhe ke lumenjt historik edhe të mëdhenjtë Shqipërisë, ku ndërtuam pa kriter, edhe besoj që jemi sot në një fazë ku edhe prej pandemisë kemi reflektuar për të bërë një paqe me natyrën. Edhe ndaj edhe gjithë kjo eksperiencë e mbjelljes pemëve, që filloi me Edi Ramën kryetar bashkie nga vitet 2000-2011, mori një pauzë 4 vjeçare, pastaj rikuperoi prapë dhe sot fakti që po i kthejmë Tiranës një paj e cila në bashkëpunim me komunitetet e zonës, në bashkëpunim me njësitë administrative, duke shfrytzuar asetet që kemi, siç janë këto liqene dhe këto lumenj, do jenë ndoshta një paj për gjeneratat e ardhshme që ndoshta nuk ka duk sot një fidan që mbillet, po do bëj hije e do sjelli të mira për një komunitet të tërë në vitet që vijnë. Dua t'i jap fjalën ministrit për të shpjeguar pak edhe për gjithë iniciativat e mbjelljes në gjithë Shqipërinë, pastaj ambasadorit edhe kryeministit në fund. Faleminderit kryetar, si që thatë është një iniciativë e marrë nga presidenti Erdogan për mbjelljen e mira pemëve dru frutor, prandaj jam dhe unë si ministër bujqësie sot, në një projekt që quhet Breath into Future, dhe sot demonstrojmë në shumë vende të rajonit njëkohësisht këtë angazhimin ton pikërisht për ta kthyer planetin, rajonin, planetin tërsi në një planet të gjelbër. Më shumë se kur sot e kuptojmë se sa të brisht janë ekuilibrat natyror dhe ka një domethënie shumë të madhe ngjarja e sotme, edhe në këto kushte të një pandemie ku duket që gjithsesi qenia njerëzore prapë mbetet e brisht në këtë habitat të botës. Dua të falenderoj ambasadorin i cili këmbgulli që ne të ishim gjithë bashkë dhe kjo është një gjë shumë e mirë, është një sinjal shumë e mirë edhe për brezat. Dua të falenderoj padyshim kryetarin e bashkisë e ku më mirë se sa në Tiranë mund ta bënim këtë demonstrim. Tirana ka demonstruar edhe ka treguar në këto vite nën drejtimin e erit që është një bashki që natyrën, ekuilibrat natyror i ka në plan të parë dhe faktet flasin vetë. Kemi disa pyje tashmë të krijuara nga administrata e erit, kështu që më mirë se sa këtu në Farg nuk kishim ku ta tregonim pikërisht të angazhimin ton. Pa diskutim, një falënderim për kryeministin që në këtë agjend kaq të ngjeshur në këto ditë e gjeti kohën për të na u bashkuar edhe për të treguar që sigurisht që është një nga prioritetet tona edhe si qeveri fakti që duhet të krijojmë një planet të gjelbër. Faleminderit edhe një herë, edhe besoj se iniciativa të tjera janë mira pemë që do mbillen në për Shqipëri, nuk është vetëm Tirana. Sot jemi këtu në Tiranë dhe besoj se iniciativat tjera dhe bashkëpunimi do vazhdojë me ju. Sayın Başbakan, Sayın Arnavutluk Cumhuriyeti Tarım Bakanı,
Sayın değerli dostum belediye başkanı. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde ve onun önderliğinde başlatmış olduğumuz bu Geleceğe Nefes projesine Arnavutluk olarak katkıda bulunduğunuz ve nazik davetimizi kabul edip bugün bu etkinlikte bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize başta Sayın Başbakan ama tüm Arnavutluk hükümetine teşekkürlerimi sunuyorum. Supari dua të falenderoj nderuar kryeminister, ministër dhe një kohësisht kryetari i bashkisë Votën Velia për këtë pjesëmarrje dhe për këtë pranimin e ftesës tonë, e cila i është kushtuar një vëmendje e veçantë programit të titulluar Frymëmarrje për një të ardhme, e cila po vazhdohet të jetë nën vëzhgimin e presidentit të Republikës së Turqisë zotit Erdoğan. Pa ju falenderit. Sonuç itibariyle bu proje uluslararası bir proje. Amacımız Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerindeki bu proje sayesinde dost ve kardeş ülkelerde başlatmak üzere bu projeyi tüm dünya geneline yaymak ve gelecek nesillere daha temiz, daha yeşil, daha yaşanabilir bir dünya bırakmak. Bu proje geçen sene başladı. Büyüyerek, genişleyerek devam ediyor. Bu yıl Arnavutluk hükümetiyle, Arnavutluk devletiyle beraber sanıyorum yaklaşık 30 ülkede bu proje hayata geçiyor. Aynı anda, eş zamanlı. Dolayısıyla böyle güzel bir projede yer almaktan onur duyduğumu ve davetimizi kabul edip bizlerle birlikte oldukları için tekrar Arnavut hükümetine ve Başbakan Sayın Rama'ya şahsi şükranlarımı tekrar sunmak istiyorum. Edhe njëherë nëse duhet të theksohet, mund të themi që ky projekt është një projekt i cili është filluar nga nëpërmjet iniciativës kryesore të presidentit të Republikës së Turqisë zotit Erdoğan vitin e kaluar dhe tashmë, siç po e shikojmë, ashtu siç jemi grumbulluar dhe sot në këtë manifestim, në këtë ceremoni, e cila do përhapet dal nga dal në të gjitha vendet e rajonit, që aktualisht është një projekt i cili po zbatohet tashmë në 30 shtetet e botës dhe besoj që shumë shpejt do arri një shifër akoma dhe më të lartë. Ndaj, duhet të ndaj ndjenjat e mia të përzemërta këtu që ndodhëm kryesisht mes juve dhe njëkohësisht duhet të falenderoj qeverinë shqiptare që na qëndroi pranë si mbështetje ndaj këtij projekti. Shumë faleminderit ambasador. Mirënjohje për këtë iniciativë dhe për të andar me publikun. Ky është edicioni i dytë i një festivali ndërkombëtar, organizuar në kujdesin e presidentit Erdoğan. Në edicionin e parë në shumë vendet botës, në të njëjtën orë janë mbjell 11 milion pemë, çka, siç kam mësuar, ka hyrë edhe në librin Guinness të rekordeve. Sot në Tiranë jemi së bashku në të njëjtën orë me një numër të konsiderueshëm vendesh të tjera për të mbjellë këtu në liçenin e Farkës 1000 pemë në një proces ku Tirana ka qenë në vijën e parë me një ndërprerje të vogël ndërmjet dy fazave gjatë kohës që unë isha kryetar bashkie dhe qyrse Erjoni ka rimar bashkin në funksion të shumicës dhe vazhdojmë si proces, ndërkohë që unë jam shumë krenar që sot ne shohim frutet e prekshme të moratoriumit të vendosur disa vite më parë,
që ka ndaluar prejën e pyjeve përvecse për nevojat e popullsis në zonat caktuara dhe ka ndaluar dhe gjuetin dhe faktikisht kemi një ripërtritje të vazhdushme të mushkrive të vëndit si dhe një ripërtritje të vazhdushme edhe të faunës së vëndit që ka mund shijet në mënyrën më spektakolare në parkun kombëtar të Divjakës ku tani më kemi dhe një destinacion ndërkombëtar për ata që janë të apasionuar pas specieve të ndryshme. Njëkohësisht jemi sot që flasim në një kantier të madh pranë Tiranës në Porto Romano ku një plagë të madhe mjedisore një gangren prej shumë e shumë dekadash për shkak të grumbullimit dhe të malzimit të plerave pa asnjë kujdes, pa asnjë trajtim po e kthejmë në një ekopark që në pranverën e ardhshme do të hapet për publikun dhe do tjetë një shëmbulltyrë e ambicjes ton për Shqipërinë e gjeneratave të tjera, një Shqipëri me një përmas të gjelbër, jo vetëm tri për tri, por dhe të zgjeruar. Në muajin dhjetor, Ministria jone Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, së bashku me Ministrinë homologe në Republikën e Turqisë, do të ulen së bashku për të diskutuar një plan të përbashkët ku ndër dimensionet e tjera është dhe dimensioni gjelbër lidur me pyjet për cilat Turqia është një nga shëmbujt më do me thënë sot në bot dhe ka një ekspertiz të jashtëzakonshme që bujarisht do të na e përcjell edhe ne. Edhe njëherë shumë faleminderit për këtë nismën dhe për pranin e vet ambasadorit, një mik i mirë i Shqipërisë, i shqiptarëve, siç është patjetër edhe i tillë presidenti Erdogan. Faleminderit. Sayın Başbakan'a para verecektik, hatıra parası. Kimde o arkadaşlar? Durakur Ministri'ni Murat Sembolik'e. Mr. Prime Minister, as a token of appreciation, in memory of this day, I would like to present you a little gift. Turkish official mint house in memory of the of this auspicious day. Thank you very much. I would like to present you this on behalf Lek of vjetër, pare vjetër, Osman. Një kosisht ministrit. I would like to present you this as a token of appreciation of this. Like smaller, but gold. Small Good. Thank you. Finished? Have you finished? Yes. Huh? Yes. It's finished? If I... Öyle mi? Do lidhemi drejt për drejt, ndërkohë kryeministër me Ankara. Me... I think our president would... Të flasë drejt për drejt. Yes, waiting. Yes, but he's not... I'm told that he's not there yet. So maybe we... We leave it to be networked, okay. Because staying here sure, doesn't... Sure, of course. Okay. Kusha mangëte? Do bazinja des? Kërë ministri tha jo.